Jemi sërish së bashku në emisionin e pasdites dhe në këtë pjesë të dytë të programit kam kënaqësinë të prezantoj dhe të sjell për ju një histori tepër të veçantë. Ne në fakt e kemi kolegun ton, ai është pjesë e radiotelevizionit publik shqiptar, ka më se 20 vite karrierë, por në fakt jeta nuk është treguar e drejtë me të. Ai ka humbur shikimin dhe pavarësisht kësaj, ka nisur dhe të vazhdoj ëndrat e ti, duke i patur prezent gjithmonë në këtë ambient ku ne jemi këtu. Në ambientet e radiotelevizionit shqiptar, ai ka patur gjithmonë ëndër të jetë pjesë e këtij institucioni dhe kam kënaqësinë që të prezantoj për ju Ndue Rucin. Mirë se erdhe Ndue. Faleminderit për shëndetin. Ndue, keni me vete Shkopin, ju shoqëron çdo ditë apo jeni nuk mund të esni në rrugët e Tiranës edhe pa ndihmën e tij? Ky është Shkopi i Bardh. Po. 15 tetorje është dita ndërkombëtare e Shkopit Bardh për personat me kufizimin e shikim. Unë kam sjell këtu si mesazh me që ka qenë dita ndërkombëtare e Shkopit Bardh, por edhe për gjithë personat me aftësi kufizuar, por të themi të drejtën, asnjë rrugë të Tiranës, por asnjë rrugë të tjera normalisht nuk mund të përdoret një shkopi i tillë, sepse infrastrukturat nuk e lejojnë që të mund të lëvizësh në rrugët as Tiranës, por as të tjera, rrugët e tjera jo se jo. Por është një mesazh për të përcjell edhe institucioneve që të duhet të bëjnë më shumë për shkopin e bardhë, që të jepet mundësi personave me kufizimin e shikimit që të lëvizin në rrugët e qytetit për të kryer punët e ditës normalisht. Ndue, si është një ditë për ju në përditshmërinë tuaj, çdo ditë vini në radio televizionin shqiptar? Po, kam 20 vite që jam, mbi 20 vite që jam këtu në radio televizion shqiptar. Kam një emision për aftësinë e kufizuar, me personazhe, me profile, me veprimtari të ndryshme nga jeta e këtyre personave, me kufizime në lëvizje, në shikim, e tjera, pra janë mbi 150.000 persona me aftësi kufizuara që mund të sjellim përvojat, problemet, shqetësimet e tyre të ditës. Por gjithashtu kemi patur edhe emisionet e tjera apo gjërat e tjera që kemi trajtuar në radio. Kam qenë redaktor i etikës, kemi përsjell problemet e ndryshme që dalin vazhdimisht ose her pas here në emisionet e ndryshme. Me kë jeni takuar për herë të parë në radio, kur keni ardhur këtu në këtë institut? Kam takuar në atë kohë Alfons Gurashin, ka qenë akoma Alfons Gurashi, Agron Çobani, e të tjerë, e të tjerë, pastaj drejtuesit e asaj kohës. Si ka qenë takimi me ta, pra në kushtet tuaja? Unë ndërkohë që kisha mbaruar studimet për gjurmëtesi dhe po bëja edhe praktikën mësimore të gazetarisë, pasi kam mbaruar gazetarinë këtu në universitet, po bëja praktikën këtu në radio dhe kam bërë praktikën pikërisht këtu në Radio Tirana. Ndërkohë po i komentoja se si mund të punoj këtu edhe unë në radio, me bagazhin që kisha, me mundësi që kisha, pasi radio është fiks për personet me kufizimin e shikim, ata e ndjekin më shumë se sa të tjerët. Dhe duke qenë edhe nga ana profesionale i përgatitur, mendoj që ishte shumë e përshtatshme që të isha pjesë e radio televizionit shqiptar. Ta dhanë me njëherë besimin? Po, gjeta mirë kuptim, shumë të mirë me zotërit e asaj kohë, me drejtuesit e radio televizionit. Ishte një nga ata, ishte Alfons Gurashi, Agron Çobani, Martin Leka, e të tjerë që më thanë, ma dje me përdojnë një shpreje, ti ke 1.000 arsye për të aktu, ne kemi 1.000 arsye për të pranuar në radio televizion shqiptar. Në cilin moment keni humbur shikimin, Ndue? Si ka qënë kjo ngjarje për ju? Kam qënë i vogël në moshë në diku 10 vjeçare. Aksidentalisht atje në fshat ku jetoja, u gjet një këzhojnje eksploziv nga fëmijët e tjerë, e morën me plasën, pa e ditur se çfarë është edhe. Duke qenë pak impulsiv, ndoshta nga natyra, e goditëm atë edhe plasi.
Kështu ndryshoi rrjedha jetës. Pastaj kam vazhduar shkollën e Institutit të Nxënësve që në shikon këtu në Tiranë, pastaj kam vazhduar shkollën e mesme, gjimnazin, pastaj shkolla lagj, gjurëtesi. Po, në atë ditë, u njohe që në momentin e parë pra me mungesën e shikimit? Pas disa muaj... Ndodhi plagosja, do me thënë... Pas disa muaj që pasi u aksidentova, pas disa muaj që u kurova këtu në spital në Tiranë, pata një shikim të kufizuar, por që nuk mund të vazhdoja shkolla normale dhe vazhdova studimet të pranë institutet në zënë që në shikojnë. Çfarë mban mend në deri në atë kohë? Mbaj mend shumë gjëra. I mban mend shumë gjëra. Patjetër. Aha. Si fëmijë që na i thuaje. Po tani çfarë them për shembull, mbaj mend të gjitha gjërat, ngjyrat, fshatin pemët, rrugët, vrapimet, lojrat që bënim me gjithë fëmijët e tjerë aty pra. Asnjë gjë nuk është zbehur. Ka qenë një periudhë fëmijërie shumë e bukur, e ngarkuar, me lojra, me gjërat e tjera, por edhe me mësime, sigurisht se isha një nxënës shumë i mirë. Dhe... A hyre në trishtim gjatë asaj periudhe? Të paktën sepse kur je 10 vjeç fillon edhe kupton rëndësinë e... Peshën nuk e ke akoma se çfarë të ndikon kjo, por jo, nuk mbaj mend që të kem më shumë, kam qenë natyrë edhe optimiste, por edhe duke qenë se pastaj institutin zënë që nuk shikon, shkolla të veprë ka qenë një institut shumë i mirë, qoftë nga ana e arsimimit, por edhe nga përgatitjen për jetën, pra mënyrë praktike për të përgatitur për jetën, bënim shumë aktivitete të ndryshme, ka qenë një shkollë tepër e gjallë në të gjithë aspektet, për të na motivuar për jetën. Edhe se kemi ndjerë fare atë, përveç për shkak të shkollës arsimimit, atje studentëve me muzikë, unë jam marrë edhe me muzikë, me fizamonikë, me pak me piano, me kitarë e tjera. Ke patur pranë vetes persona që të kanë ndihmuar, apo ka patur edhe infrastrukturë mjaftueshëm për komunitetin tuaj? Edhe infrastrukturë, por edhe njerëzit e duhur i kam patur vazhdimisht. Dhe kush të ka qëndruar më pranë? Kur? Gjatë periudhës së shkollës, të shkollimit, përpara se ju të krijonit familjen tënde. Atëherë në shkollën e institutit zënë që në shikon, ishim së bashku të gjithë, por atje ishte infrastruktura shumë e mirë që tek e fundi s'kishte nevojë për askërkënd. Por sigurisht kishim ndihmën, mbështetjen e kujdestarëve, e mësuesve vazhdimisht natë ditë, por edhe të shokëve në vazhdim. Për shkakun kur dilnim jashtë qytet, në qytete të tjera, qoftë për shëtitje, qoftë për një piknik të tjera, ne mbështeteshim nga shokët, nga mësuesit, nga kujdestarët dhe ishim të mbështetur. Kurse në shkollën e mesme, në shkollën e lartë pastaj ishin shokët që na ndihmonin për të vazhduar studimin, sepse nuk kishte mundësi tjera, mbështetje tjetër. Por ishin shokë shumë të mirë, ishin mësues shumë të mirë që na kanë mbështetur vazhdimisht. Nuk e kam ndier poshtë se fare atë problemin e mungesës për të vazhduar studimet. Ju keni krijuar familjen tënde, apo jo keni dy djem? Po. Çfarë moshe kanë ato? Janë në moshë të rritur, 20-30 vjeç, mbi 20-30. Jam njohur me bashkëshortin që është mësuese arsimtare ku ishim student. Edhe nga rrëshenjë që kam filluar në fillimisht si mësues pranë drejtorisë arsimore në Rrëshenjë, kam filluar pasi mbarova studimin gjurëtesi. Pastaj vazhdova gazetari më pas, por kam qenë pranë drejtorisë arsimore në Rrëshenjë dhe pastaj kam vazhduar gazetari dhe po, e këtu në Radiovizion Shqiptar ose. Po. Cili ka qenë si ka qenë ai momenti juaj i takimit me bashkëshorten tuaj? Po në shoqi, si gjithë tjerët, student ishim. Po? Ishin një grup i madhë shokës e shoqësh, veçanërisht shoqësh, që lexonin, pasi unë duke studuar gjurëtesi, kishim për lexuar shumë literaturë, romane, etj. Etj. Të them drejtën në shokët, studentët, djemët ishin pak më dembel, kurse vajzat ishin shumë më të gatshëm për të lexuar dhe më lexonin vazhdimisht. Në këtë grup ishin edhe kjo shoqja ime, edhe ashtu i minjorë, si gjithë të tjerët, i minjorë, kemi folur. Ajo, ma do mëndja është
Me shikim normal, apo ka dhe ajo aftësi si të majuaj të kufizuar? S'ka zgjë. Është për çdo gjë është normale, por... Pra në një farë mënyre ajo ishte drita juaj, apo jo? Tani, që të mësa egzagerojmë, nuk është punë drita jo, është si gjithë tjere të dashuria që futet mes, që dashuria thonë është e verbër, ku dihën qërë thonë, por dashuria kur batë mbi baza të ndosha të shëndeshme, i svidon në disa kuvizime, tjera, dhe nuk është e penduar, mendoj. Pashtojmë të jemi përsëri, po ashtu si jemi njërë në fillim. Ishin dakord familjet përkatësisht në martesën tuaj? Familja ime po se po, ne duhet po, lartë. Ndoshta nga familja e bashkëshortës? Kishte një farë kufizimi, pasi nuk me njëri nga afër, etj. Se gjithse kush do që për më të miren për fëminet e tia, po jo. Pra edhe unë po të jetë për, ku di unë, për djalin tima, për vajzën time, do të hezitoj, do të nguroj, nëse do të dashuron të themi një përse me afësit kufizuar. Po. Sepse gjithmonë duam më të miren, duam shokun e shoqin ta kemi më të mirë se veten. Në çdo kuptim. Si u amore zemrën ti atyre? Po, me duke më njohur nga afër, me fjalë, me vepra që bënim me tjera, me aktivitetet që kishim, me punën që bënim me tjera, u normalizuan pastaj se kishte një kufizim edhe të tjerë, pasi për shembull familja saj ishte shumë e ngritur në atë kohë, ishte drejtor, sekretar e tjera, komiteti e tjera, pra ishin me nivel shumë të lartë dhe kishe diferenca si familje, por regullon që shumë gjërë dhe jemi shumë të lumë të shumë të knaqër tani. Pra, ka patur, si thuash, atër mbetje dhe për disa kohë nuk keni folur me familjen e bashkëshortes? Po, pak si të rezervuar, pak si të rezervuar. Pak të rezervuar. Mirë, nga ana profesionale më pas, normalisht është sfida më e madhe që gjithse cili ka, dhe televizioni, fusha e televizionit e radios, nuk është e letë. Po, si është. Por, ty të është dashur mund për ta mbajtur? Jo, mendoj që nuk, tani, çdo punë ka vështirësinë e vetë, nëse duhet ta bëjmë si duhet e tjera. Kemi me përdorë dhe format e tjera, emisionet e tjera, përdorën edhe të tjertë, kemi personet edhe të tjera, në asit kuvizuar edhe në radiovizion, po edhe në vendet tjera, që bëjnë edhe emisionet e tjera dhe nuk kanë, okej, pra kanë atë bagajin e tyre, kanë formimin e tyre dhe në profesionet e tyre ata janë të mundur që ta bëjnë të realizojnë në emisionin, intervjisin e tjera. Duke qenë që kjo emision është specifik, duke se ka letësira pasi unë e njo këtë kategori sociale, pra personë me afësit kufizuar, sepse për i 30 vitesh edhe para se të bëjë emisionin ose të vijë në radiovizion, unë kam punuar shumë me shoqërinë, me shoqatën, me shoqërinë civile të themi, me personë me afësit kufizuar, dhe për të drejtat e tyre, për ligjet e tjera, dhe pra kemi qenë vazhdimisht në aktivitet, në veprimtarit e ndryshme, dhe unë njo njerës personë me afësit kufizuar në gjithë vendin, në gjithë Shqipërinë. Por tani për të realizuar emisionin, të themi të drejtën duhet një specifik, sepse personët e tjilë kanë vështirësi edhe si gjithë njëri tjetër, kër ndodhe pra në ekranët ose mikrofonit, heziton, ka emocion e tjera, ashtë me te për personët e tjilë. Pra ndaj duhet të gjendë shpranë, të themi, unë shpeshe për të bërë emisionin, për të marrë këta personajë kam shkuar nga jugën e veri, vetë me makinën time, me shpenzimet e mija, për të gjenë prangë këtyre personave, shokët e mi, miqve të mi, disa edhe nuk i njëhe, por duke qenë nga afër, ata ishin më të lirshëm për të shprehur atë pikërisht atë botën e tyre të brendshme, vështirësitë, shpresën që kishin për të ardhmen e tjera, dhe për të dalë sa më reale emisioni, për të dalë sa më i mirë, i pësuar personi që kisha ftuar në emision. Thatë me makinën time, pra bërësoj se keni një person që ju shoqëron gjithmonë në timon, apo jo? Po, janë njërës të emi të afert. A, që ndrojnë ato, mendova se keni punësuar dikë për ta patur... Bashkëshortja tjere, jo. Ju edhe shkruanin duhe, apo jo?
Po, shkruar dhe kam patur. Dhe shkruan dhe se un tani, atë kam... që keni ju në duar, le ta klasifikojmë që është kjo shkrimi një shkrimi juaj, çfarë është? Shkrimi brajl, shkrimi i posaçëm me pika po. Që është për personin me kufizimin shkrim. Brajl i ka qenë një person i verber në Francë, në vitet 1800-ca që ka shpikur këtë shkrimin për personat me kufizimin shikim, pra, për të veprit. Ky shkrim përdori në shkollën e institutit ZZ që në shikon. Gjitha materialet, librat e tjera janë të shkruar me shkrimin brajl. Këtë e përdor ndonjë herë edhe me për skenarin që kam në emisione të tjera, por tani kanë dalë kompjuterët dhe këto që janë me Z dhe unë shkruaj tani me kompjuter me ose me celular dhe janë me Z dhe nuk e përdorim shumë shkrimin brajl. Dhe çfarë ke shkruar konkretisht aty? Tani unë shkruaj që në shkollë të mesme dhe në shkollë të institutin zënë që shikon, kam bërë poezi, kam postuar dhe botuar poezi edhe në gazetën e më të madhe të kohës, në gazetën Drita. Por unë shkruaj vazhdimisht, unë kam 10-15 libra të pa botuar, por i kam me poezi, me libra, me prozë të tjera. Okay. Tu, pak ditësh kam botuar një vjeshtë të gjatë, një poem për Shkopin e Bardhë. Po, mund të citoj disa vargje pak, sepse ajo është gjatë dhe mund të citoj fare pak. Po, mund na thuash stokën e parë. Tak, tak, një shkop i bardhë, ju flet. Tak, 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 një shkop troket, në rrugën tej, në trotuar. Tak, tak, dhe gjo, si ku po flet. Tak, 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 një shkop i bardhë. Kështu ndërsheku i ka trokitur, dhe sot ky shkop dhe sot ky shkop nga do troket. Çdo zemër prek, çdo menje ndritur, tak, tak, ky shkop ju flet. Ky shkop troket e flet nga larg, mesazhe çon për botën bar. Tak, tak, troket, tak, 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 troket e flet një shkop i bardh. Kjo është poezia e gjatë, në them drejtën, sepse marr aspektet e ndryshme që personi me afërsi të kufizuar lëvizje në rrugë, në trotuare, zërat e njerëzve, hapat e njerëzve i orientojnë e tjera tjera, dhe ky troket në gjithë botën, e unë përshkruaj kudo, në Madrid, në Londër, gjithandej në Mos, në Tokyo, gjithandej te shkop të theme ka trokitur dhe Homeri, që është i lashti i poezisë nga ka ardhur poezia që e njohim ne, ka qenë person me kufizimin i verbër pra. Pastaj citoj Andrea Bocellin që është i njohur, një mezë hinori. E të tjerë pra, por që troket në çdo derë për të trokitur në zyra në institucione që të hapen për personat me aftësi të kufizuar, që të punëson, sepse edhe këto persona me bagazhin, me injorit, me forcën, me motivin që kanë, janë të mundur që të punojnë, të jetojnë si gjithë të tjerët, nëse ju jepet kjo mundësi, nëse s'kan parëgjikime nga institucionet, nga shoqëria. Një mesazh shumë i qartë dhe shumë i bukur dhe inspirues pa diskutim, e gjithë jeta juaj ndue, pasi në asnjë moment nuk jeni dorëzuar, por me shpirtin tuaj luftarak dhe shpirtin e bukur për të jetuar dhe për të krijuar familjen tënde, ja keni dalë sot në kaq vite eksperiencë dhe në kaq vite në le të themi në realizimin e ëndrave të tua. Edhe pse nuk të kanë penguar mungesa e shikimit. Po. Dhe unë falenderoj shumë. Nëse du ta mbyll me një aforizm të vogël që kam, që është një mesazh për gjithë personat me aftësi të kufizuara. Nëse shpresën mban të fortë dhe slekun është në besim, me kurajo pret çdo sprovë dhe të ardhmen plot gëzim. Të falenderoj shumë pa fund që ishe në studio me mua. Ju falenderoj dhe ju uroj edhe ju për emisionin. Faleminderit. Miq të dashur, do të kemi një shkëputje publicitare dhe do të vim në pjesën e fundit të programit.